Përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Vlerina. Unë e qesa erdha në shtëpi, kesh mi marrë djalin pi shkollës, edhe shkum me ble pakës harq. Sot gjithë ditën u kon vetëm shi, dhe nuk më ka ra hiq më dal, përveç se kum çu djalin në shkollë, edhe tash që shkova mi marrë, edhe unë ala në peni me ble pakës harq. Këtu kartëzoj shka bleva, edhe t'ja nisim mi bo dreken. Krompleksa i blej për djalin të mërt. Një salat. E bëj kasha dhe salatën, Coca-Cola, zero. E mora një mil, kyke XL, 2 kilç. Masne mora kefir, 2 kosa, chipsa. Kjo ke e djali që ka pasën shkollë për ujë. Patligjona, një paqet vo, edhe të kjo s'ka më të kjo. Pjesja tjetër, 2 qaja, qaj gjelbërt edhe qaj kamomil. Rësh, një kastravec, një kashkaval, 3 mango, i han djali shumë, edhe një kefir, tomel, brokoli, limona, edhe që të... Unë i thom ingva, nuk e di të ma shqip që që i thojen, qështu. Disa banane, me nëzi i gjeta qëto pak ma të sarita, se në pak krejt ishin konë tjeshilta, gjelbërta, edhe hajtë qëto i mora. Salamat pulles, një tomel bio, edhe këto kumpirat, gjithashtu i mora bio. Edhe një kështo gjelb kikiriki, jakona edhe këto djallit. Pjera ato i tash këto në përbane, edhe pjanisi drekes. Mama bura ajer letja? Hajde që noni, ta përgjandojmë burën. Ke bura? Bura e mi këqyr noni, shka ka vlerë? E ile me këqyra? E ile me këqyr shka kom vlerë? I s'ka qef mi ko. Ok. Shka kom vlerë? Që bura shka kom vlerë? Me pëllë? Shpjë.
Në shpe, dolem sot pakës me burrin. Kamerën nuk e mora me veti, se dolem veç mi pi ka një kafe, po mas në him edhe me një tugoj, këqërëm dishka edhe erdhe në shpe. Kem aty të Galeria Kaufhof edhe him veç me këqyr, po i kam disa gastore akullores, nga pëlqyn shumë. Dhe thash pse jo, i mora 6 sopan. Tash të tagoj dhe juve, ishin shumë të lezetshme, edhe ish gastorja shumë me trash e plot edhe u do këtë që është shumë kvalitet. Çmimin me zbritje pa 5,95 plus 70% ke me zbritje, ira 1,80 cent, shto shumë bukra, shumë elegante, kishim formën jo shumë drejt, po e ka pak. Ka njëna onë është ma e ullt, kjo ona tjetër është ma e qune, edhe është shumë interesant. I mora 6, më nëj që janë bëllë, edhe pse jo, për akullore. Patëm qëto i mora, mase konala edhe buk mora në reve, edhe erdha në shpi. Në fakt, dullem vonë, ka 12 e dishka, e shtash është ora 2:30, une duna me një bo drejken. Sot nuk disha shka me bo, po tash pishtit disa kumpira edhe karota pak speca pishtin fur. Në është edhe pakës misht bardh të vërzhiti, se këta të mitë burri me djalin nuk hajnë kur gjopa mish. Kështu që pi boj që ato edhe një salat edhe kaq. Keni si në punes. Ula që të thash edhe pe pushoj. Edhe piqëroj. Sot jom kon edhe të mjeki i fëmive, të mjeki i djalit. Shkova mi marrë një udhëzim për me shku të ortopedi, se kur pelun futbol, pe ka probleme shumë me themrat. Në nova njerë me se ka pirritjes, deri sa ti kryon ta më në mirë ishnat, po nuk pi kalën. Jënë bo disa muj që pi ka qëtë problem, edhe me nëzhe gjetëm një termin, se normal ma bëjshin mas vitit të ri, edhe ku me prit shumë. Burja kish pas bo online një termin me nëzhe ka gjetë, edhe thash duna me shku mi këqyr ku është, nuk e ka bo këto në qytet tonin, se këto s'ka pas shans deri mas vitit të ri. E ja kish gjetë një online këto me një qytet tjetër, ndo këtë gjysore lërgish, edhe duna më shku mi qu unë të premten. Qështu, ti prova i herë qëtu sopën në dojnë. I lava dhe 2 speca, edhe 2 karota i qërova, i lava, edhe
Tash veç t'i prej. Ku po shkon Bora? Ha? Mirëmëngjesi. Unë jam dalë qëtu bashk me Borën, po jam të prit edhe burrin. Mi të dasht me dalë me shëtit, me hec pakës. Edhe mi qitë qenin me orinu, mi kryt e tyra, qitë qenin kërkam. Më nu më shku njerë në fitness, po nuk mëjtë më qu. Edhe e lam me dalë që tash është ora 9 e mëngjesit. Po. Jemi të e prit burrin. Qëto jemi afër shtëpis, që qëfar parkit mirë kemi. Ato është fusha futbollit, këtu janë lojna për ma të vëgjel me shit, me lyt me zall, me hype me shtryp, edhe këtu një trampolinë e vogël. Po është shumë bukur me pemë. Kjo është burri jam. Nanushi. është të kontrollu qontën se ka me bajt. Ich pas kvot, të uj. Po. Hajde lupa. Hajde. Hajde lupa me burjena. Sa madh është. Çeku na kalamocin. Ha. Ha. Ciao. Wow. Kimo. Ha? Takona. Ha? Dale Borën. Që ajo qetra. Të caki për mu. Ha? Ti sa pëdojnë? Ta kalamoc. Ha? Ta ka kujt kalamocin. Aski mua? Hi. Hallo. Hi. Hallo Tasui. Kja lopë dhe. Hadi de guza pra. Kici. Hajde shkoj. Te na u bo koha e ftoft. Qëre me jakne jë ndojtë sot. Edhe pejt kohën shi, penalet pak, përbje shi, qështo. Bora e ka qef shumë ujë. E po ka qef në shku të burri. Që tash vjen. Tash vjen. Që?
E lova. Për shka dolim. Na dolim edhe me mbledh orra. Edhe me shëtit. Borën. Edhe bora me shëtit. Me hec, me knaq. Aj ziz. Aj. Ljullin me rru e në malër nën që shtu marra. Qështu me gjithë marra. Kishë rënu që shtu dy qishti. Me gjithë marra. Në nush janë biqë për veti. S'ka tanë ma, pa jo. Edhe shila? Në vetën a i sama? Po, Kur? paret, Ja, sa në vetë. po shumë do. Për rësht. Për rësht pash. Dhe rosha? Jo, për rësht pash s'pëtu. Këtu koha është perfekt për me hecë. është flat, as shi, as bor, as fryme madhe nuk është. Ti kështu ftofti madh që më të tha fryma. Jo, është kështu dyqysh për momentin është shumë e mirë. Tu hecë edhe jemi nxej pa. E ma kokën të pavune shumë bordë. E tha? One me Boren jemi të prit burrin qëto, se u hindu goj, edhe one dura më najt me Boren për jashtë. Qanë nuk I lejojnë këto mrena në ushqimore. U hi mi ble disa sanë, sot shkam byn. U hi edhe me ble peshk, salmon, se I thash bleje një, sot pëhajnë për drejk, se në pak nuk disha shka me bo sot, edhe thash hajt pëhajnë peshk. Edhe brokolin vyn, pa brokolin nuk e hajmë drejken kur, kështu që edhe mas na jem në shku në shpi, avokado, sa alo më ngjes kena hungër. Nga pura? Na që som rri me shpi, mas 2 ore, ashtë ja nisim mi bo me ngjesin, se halo s'kemi hungër buk. Ashtë ju kardzoj se shka ka bajt burrin shpi sot. U hi vetëm mi ble 2-3 sana, u hi për qëto dhe për disa avokado për mi hungër në mëngjes, edhe I ka ble krejt qëto mas naj. Salat, brokoli, magdanas, mint, speca, një oriz, një kastravec, një ufëll dhe I kukako. Krejt I ka pas te që kjo qonta. U lodhin gratë të I bajt, kështu që edhe qëto avokado I kish marrë, njona ish shtyp pakës, thash ta hajëm qëtash, edhe t'ja nisim I bo, thash përbëj speca me vo, I captoj specat edhe I përriti me vo, edhe qkaq, me avokado.
Kto e qitja? Majnë fund u kry mëngjesi, tash pipi edhe një kafe, se sot dhe në mëngjes e kum pi një, pa e se me doj. Pas me në shullë qëta. Sot dhe në mëngjes e kum pi kafe, tash ta pi edhe një mas bukës se te e për në pëlqen. Une u bona gati, burri lypi me dalë pakës edhe tham për dalim sa se ka kry djali shkollën. Përshëndetje, dita tjetër, une qëtash jam të shku me një mobileri me këqyrë kuzhina për shpin atje në Kosovë, po jo që du mi marrë këtu, po vetëm du mi qyrë disa modele se qysh për doken, paka shumë atje kum fol me një firmë që i bën kuzhina edhe e kemi bo atë modelin qysh e du, po nuk ka pas atë modele me po shumë pak, ma shumë ki pas ma shumë ka pasë në internet me këqyrë. Nuk pe kanë modele atje fort me për dukoj atë edhe ta shkoj ta këqyri qëtu paka shumë se mu interesu që atë ngjyrën që ku vendosur në mi këqyrë se qysh për doket. Kosovë ma kanë preferu vetëm këtë me të fiber carbon azi që shpithojshin, qështu t'i shka. Ishte edhe një emër tjetër që pi thëshin, ajo është për nxehtësi, për lagështi, është shumë e mirë, po mu nuk më pëlqen modeli asaj heq. Se edhe është e hollë, po edhe ka këtë shëritin e zi këtu onash që në zone du mi marrë ngjyrë tjetër, nuk për më shkon me atë drasën për mi atë ngjyrën, edhe thash shkoj t'i këqyri këtu, shka preferojen, qëfar drase kanë për mi, edhe cila është ma e mirë, është kjo, apo ajo që është në Kosovë, kështu që ta shkoj t'i këqyri për afërsisht, se deri tash nuk im kon interesune me këqyr, edhe thash po shkoj sot, jem të shku te Porta, këtu është një mobileri shumë e mirë, edhe besoj që ka me pas atë ma shumë zgjedhje me pa, se në Kosovë ma shumë thëshin hinë online edhe këqyri, ose kishin 2-3 kuzhina atë që mu ishe paka shumë mi pa, po jo diçka ekstra me pa tamon ma shumë lloje që mu mësh mi këqyrë me vendosu se edhe thash shkojmë këqyrë ma atje, thash t'ju marrë me veti, t'i këqyrëm bashk, edhe nëse keni ju në ide ku i keni bo kuzhinat në Kosovë, qëfar i keni bo, qëfar materiali i keni marrë atë drasën për mi, edhe se nuk im ka dihet qysh mja, po nejse. Qëtash është ora 10:30 e mëngjesit, djali u shku në shkollë, na tham ta shfrytëzojmë, na vim pak e s'koha të me këqyrë. Kështu që shihemi ma vonë.
Atëherë unë e pash që tash që nuk e kom bo mbylljen e videos. Ashtë t'ju përshëndes, t'ju falenderoj shumë nëse më keni pa deri në fund. Mos harroni mi boni subscribe edhe mi loni një koment që shpjo doken videot e mija, pju pëlqejen, ajo. Qa keni qef me pa ma shumë edhe ka që përsat. Une për momentin sa ju marrë dhe në shpi, do është mi editu video. T'ju gardzoj edhe dishka shkamora, se hina me ble pak e s'harq, edhe se më vyshin vegeta dhe disa sanës. Sot kum shti pasol për drejk muzi edhe mbyke vegeta. Hina të pak e se më peni mora edhe disa sanës, shka më vyshin. Po edhe e pash që të telin e teshave, e mora të shkon e viledes, i shkon me zbritja. E mora 27 e gjys, edhe i shumë e mirë. Edhe pse nuk e mbje ka njëherë shumë me teshat, po pash hajt mo masi shkon me zbritja mora. Edhe i shumë e mirë, shumë stabile. Kështu që t'ju përshëndes edhe t'ju uroj një ditë shumë të bukur. Faleminderit nëse më keni pa deri në fund. Mos harroni mi bëni subscribe, një like, një koment. Tëng tëng!